Vllaznia U19 do të zhvilloj ditën e premte ndeshjen e fundit të kampionatit, atë ndaj Partizanit. Ky takim në kalendar ka qenë i planifikuar për të luajtur të dielën, por është ofruar 48 orë sepse Federata Shqiptare e Futbollit ka arritur një marrëveshje me televizionin publik për transmetimin e drejtë për drejtë të tij, nga që konsiderohet takimi më i rëndësishëm i kampionatit të kësaj grup moshe. Normale që përballjen e mes këtyre dy ekipeve e cila do të luhet në kryeqytet, pritet të dhurojë emocione nga që ata jo vetëm kanë treguar se janë dy ekipet më të mira, por edhe nga ana tjetër do të përcaktojnë edhe skuadrën që do të shpallet kampione e grupit A. Vllaznia aktualisht kryeson renditjen e këtij grupi me 62 pikë të grumbulluara dhe ka një më shumë se sa Partizani, çka do të thotë se edhe me barazim Shkodrane do të ruajnë sërish vendin e parë në renditje. Në fakt e meritojnë këtë gjë, sepse prej javësh kryesojnë në merit renditjen. Ato kanë arritur të fitojnë 19 nga 26 ndeshjet e luajtura deri më tani, kanë 5 barazime dhe vetëm 2 humbje, ndërkohë që golavarazhi është 44 gola të shënuar dhe vetëm 11 të pësuar. Skuadra e drejtuar nga trajnerët Elvin Beqiri dhe Albert Kaçi është shfaqur shumë racionale në ndeshjet e deritanishme, duke u shfaqur si një ekip që funksionon në mënyrën e duhur në të gjitha raportet e për këtë arsye e meriton edhe të shpallet kampione e kësaj grup moshe në këtë sezon. Natyrisht që përveç këtij objektivi, synimi kryesor i drejtuesve të akademisë dhe atyre të klubit është të nxjerrin element cilësor për ekipin e parë, dhe në fakt disa prej tyre tashmë janë evidentuar. Jo më shumë kohë përpara, klubi Vllaznia pa të bërë publike dhe firmosin e kontratave me tre prej futbollistëve më të spikatur të këtij ekipi, pikërisht me mbrojtësin Denis Miloti, me sfushorin Sinisha Rajçevic dhe sulmuesin Belajdir Pusi. Ky është një tregues se gjërat tek ekipi U19 i akademisë Vllaznia kanë funksionuar mirë dhe tashmë pritet vetëm kurorëzimi me suksesin e këtij sezoni.